pikërisht firmat e dhëna nga disa prej deputetëve të grupit demokrat për të shkarkuar zonjën Hajdari dhe për ta zëvendësuar atë me deputetin Muslim Urrizi ngjallën debate të shumta edhe për faktin se tashmë kjo shkresë është depozituar në kuvend dhe është e protokolluar, por kjo nuk është hera e parë që bëhet një tentativë e tillë dhe për këtë arsye ka ngjallur disa dyshime nëse kësaj radhe deputetët që kanë firmosur shkarkimin e zonjës Hajdari do t'i arrijnë qëllimin. U ndodhe me deputetin Halit Valteri, i cili ka dhënë firmën pro shkarkimit të zonjës Hajdari nga ky post dhe zëvendësimit të saj me zotin Murizi dhe do ta pyes pikërisht për faktin se pse erdhi ky vendim në këto momente zoti Valteri. Atëherë duke parë dhe situatën e nxehtë politike të cilat ndodhemi, jemi në prag përmbylljes së reformës zgjedhore. Grupi Demokrat ka vendosur që zoti Murrizi ta drejtoj këtë grup dhe pse jo të drejtoj dhe lëvizjen e radhës politike që në dënë nga përfaqësojnë këtë grup. Ju dëgjova pak më parë që thatë kanë gjallur debate dhe... Edhe dyshime. Dhe dyshime, përmendët dhe tentativ. Nuk janë tentativa dhe nuk janë as pak gjëra jo serioze që bëhen. Nuk është as fundi botës, as dhe një tragedi e madhe që të ndryshoj kryesimi i grupit demokrat. Ne jemi 9 deputet, cilët kemi vendosur që... Në fakt janë vetëm 6 firma. Atëre, 6 firma janë 2/3 e votave të grupit parlamentar. Dhe kjo është ajo që nga trohet nga gazetarët dhe nga njerëzit që e ndjekin, është bërë një votim nga 9 veta që janë aty, 6 kanë vendosur që zoti Murrizi të drejtoj grupin parlamentar demokrat. Nuk ka asë në një pull, që asë në një maskarallëk. Po të në janë arsyet? Arsyet, janë shumë thjeshta. Zonja Hajdari është shumë ngarkuar me reformën zgjedhore, është shumë ngarkuar me këshillin e integrimit, me komisionin e integrimit, që që do të vazhdoj të ndjeki interesat e grupit parlamentar demokrat në këto pozicionet cilat ajo mban fal këti grupi, dhe kryesimi e grupit thjesht ka ndryshuar dhe nuk është asnjë gjë që as nuk pritej dhe as një gjë e madhe që ka ndodhur, që jepni kaq shumë rëndësi. Sigurisht që japim rëndësi në fakt sepse kjo nuk është tentativa e parë, sepse ka pasur edhe një përpjekje tjetër për ta zëvendësuar me deputetin Korablita, por çfarë ndodhi në mbledhjen e datës 12? Thjesht kemi pasur diskutime, është bërë një debat për këtë gjë. Janë hedhur në tavolinë të gjitha arsyet apo janë diskutuar të gjitha arsyet se pse kërkohet ky vendim. Propozuesi i këtij ndryshimi kam qenë unë si deputet që e kam marrë nismën e kësaj gjë. Zoti Valteri, me që pas keni qenë ju propozuesi, mbaj me sa në dijenin time në fakt në propozimin e parë për ta zëvendësuar zonjën Hajdari me zotin Korablita ju keni qenë kundër, e keni tërhequr firmën tuaj. Pse ky ndryshim ndaj zonjës Hajdari? Sepse ishte shumë herët për të pasur një ndryshim të tillë, ishte e paprovuar në drejtimin e grupit, kishte thjesht 4 muaj që ishte në drejtimin e atij grupi. Dhe nuk shikoja as arsye dhe nuk shikoja dhe nuk e shikoja të drejtë ndryshimin e kreut grupit parlamentar demokrat. Tani Valteri, në dijenin time ju jeni propozuar edhe për të qenë kryetar i komisionit të integrimit që në këtë pozicion është zonja Hajdari. Mos ka lidhje pikërisht me faktin që ky pozicion nuk u lirua nga zonja Hajdari, mos është një çështje personale më shumë se sa arsye që keni përmendur? Nuk e shikoj si çështje personale. Nuk është hera e parë që vendimet e grupit parlamentar demokrat zonja Hajdari nuk i zbaton dhe refuzon të t'i ndjek pas. Thjesht një nga arsyet ka qenë dhe mos zbatimi i këtyre vendimeve, nuk është se kam qenë vetëm unë i propozuar në grup për ndryshim komision, ka qenë dhe zoti Jakimi për të qenë antar i komisionit medjave. Një nga ato arsye që është hedhur në diskutim ka qenë dhe kjo, por nuk është se ka qenë arsye personale. Thjesht unë e kam propozuar sepse eksperienca dhe përvoja e zotit Murrizi në politikë, po të thuajse prej 30 vjetës, që nga 90-ta dhe sot, është që mund t'i shërbej më mirë forcimit grupit, shtimit grupit parlamentar demokrat dhe bërjes opozit normale dhe jo një opozit fiktive si ajo që janë krijuar, se kemi vënë re që janë krijuar dhe grupe opozitare cilat kanë votuar non-stop
proqeverisë. Po, dua tani të dim, a është e pjekur e menduar si duhet politikisht dhe a lidhet me zhvillimet e fundit, sepse i ka akuzuar her pas here zonja Hajdari, duke forcuar pozat e veta, duke e përdorur Azem Hajdari, pra babajnë e saj, por i ka akuzuar edhe si të përfshiru se kërkojnë të kapin diçka. Tani, a e kanë menduar mirë dhe a mund tjetë dhe kjo një tentativ si ajo e më parshmja që, në beti vetëm thjesht tentativ, sepse zonja Hajdari të ke fundit ka një komunikim, një investim edhe me faktorin ndërkombëtar. Në fakt, çfarë na intereson është edhe rëndësia e këtij propozimi me firma që keni bërë për ta shkarkuar zonjën Hajdari, sa serioze është duke pasur parasysh se një herë nuk rezultoi ashtu siç ju pretenduat për ta shkarkuar dhe duke pasur parasysh edhe rolin që zonja Hajdari ka në faktorin ndërkombëtar dhe akuzat që bërin në kuvent ditën e djeshme duke thënë se është e bija Azem Hajdari dhe amanetin do ta çojë deri në fund dhe se nuk do të përfshihet në pazare, ishte edhe një mesazh kundrejt jush me sa kuptuam. E para një, ky shkarkimi është term bolshevik, nuk ka pasur asnjë shkarkim. Zëvendësim. Zëvendësim.